E me kthy prapë në studio për të sjell një material tjetër, me qenë se kjo e diel ishte e mbushur me promovime të videoklipeve dhe këngëve të reja. Njëjtë kemi edhe nga këngëtarja Elisa Arifi, e cila ka publikuar këngën Mother's Love. Është ky një rrëfim i saj për jetën personale. Ajo jeton në Amerikë bashkë me dy fëmijët e saj. Fluturimet në Kosovë sa vine bëhen më të shpeshta për këngëtaren Elisa Arifi, e cila sapo ka publikuar edhe këngën e saj më të re me videoklip. Kënga titullohet Mother's Love dhe është një rrëfim i jetës personale të këngëtares. Do të ryoj në gjuhën kur ndroni dhe kur të mitë mi janë qësë shka për mu edhe i dushëm edhe mendoj që është diçka që ja vlenë me bo njët edhe është një kujtim shumë i veçanë për fëmijët e mi. Kështu që për brenda jam një edhe vetë shumë e sigur që du me bo që atë hapë dhe jam shumë e lumtur që e kam bo. Plot shpirt, një nane vetëm, fëmijët porit. Teksti është shumë e vërtet që është shumë i prekshëm edhe gjatë kohës kurone jam konë të hapa të e një ku kongen, a me vendos, apo jo. Kam kajtë për një javë regullisht dhe më ka prejkë shumë të ka të bajmë jetën time personale, mirë po. E kam vendos ma në fund edhe gjatë gjërimeve, u konë shumë interesant për shkak që në skenara shko në para po me që unë me kajtë në disa skena edhe kam kajtë pa kërku ata s'pak. Vetëm ka ardhë në kajtë dhe ka dalë shumë original. Edhe pse Elisa është e divorcuar, ajo dhe ish bashkëshorti ka një raport të shëndosh dhe kujdesen që fëmijeve të tyre t'ju ofrojnë një jetë sa më të mirë. Ja kam lënë tek shkruesit pak ma shumë edhe aje ka shprej në atë mënyrë edhe më ka pëlqy mënyra si e ka shkru, mirë po në realitet nuk është të vërtit që fëmijët e mi e kanë vetëm nënën në jetë, fatmirësisht e kanë praneshëm edhe babën edhe kemi një raport shumë të mirë së bashku edhe shpresoj që mos ta keq kuptojnë publiku mënyrën se si është shprej konga edhe teksti edhe çdo gjë. Vetëm du me cek që edhe babi është një jetë edhe që shka është në regullë. Vetëm raportet po kuptojt. Vetëm për ju vtes. Sa i përket gjërimit të videoklipit, këngëtarja Arifi duket të jetë shumë e kënaqur nga bashkëpunëtorët e përzgjedhur. Sa i radhe zgjodha që të punoj me Excel edhe jam dashur shumë e kënaqme, është gjëru e gjitha përveç disa pjesë shumë vogla që s'kam arrit mi për fëmijët këto, i kam gjëru atje, mirë po e gjitha është gjëru nga Excel edhe tekstin and massive production e kanë punu këngën gjitha design edhe skenar e ka bo Kaltrina Bajraktari, Yuka Kaltra i falenderoj shumë jam do shumë e kënaqme grimin edhe flokt i kam bo vetë jo për shkak që nuk më pëlqejnë grimerët në Kosovë i du jarëzakonisht shumë edhe kam punu për para mirë po kësaj rade për shkak që unë edhe atje baj punë paka shumë mirëna me grim edhe me flokt edhe kësaj rade vendosa që ta baj vetë. Mother loves you, mother loves you more than anything. Mother loves you. Një këngë e tillë me histori të veçantë duket këtë prekur edhe shumë femra të tjera, të cilat i kanë shkruar Elisës dhe bën atë të emocionohet sa herë i kujton. More than anything. Sinqerisht jam tepër e kënaqshme dhe jam shumë e lumtur se si ashtu prit. Fonina është shumë e lumëtër edhe dyqysh më vjen me kajtë, sinqerisht, kur po e hapi Instagramin edhe gjithë mesajat që i marrë shumë nana, më vjen me kajtë. I baj me kajtë njerëzit edhe është të prekshme. Ju thot nuk ka si ju në këtë botë. Duke fshirë lotët, Elisa na tregoj pak nga planet për muaj të ardhshëm, por duke mos dashur të zbuloj shumë. Po sa të këthejna në Amerikë, është një festival American
Albanian Festival, që mbahet është një ndër festivalet më të mëdha. Do të performoj edhe anë, kam qenë çdo gjë live edhe është diçka që më zërbu pres, me dalë skin. Është shumë e veçantë dhe po mundohem që t'jem aktive dhe atje, kam disa koncerte. Mirë po përsa i përket në Kosovë, sot mas larti jam po në studio prap, pa unis për Amri, për me bo planin për verë, që ka mu punu, që farë laj muzika, ma shumë së po shpallosi, mirë po, kam edhe në maksimumin që da sjeli dhe një kongë verore, ma shumë. Mother loves you more than anything. Mother loves you.